Kanë kaluar tashmë pothuajse 2 javë që nga fillimi i regjistrimit të popullsisë nga diaspora, ndërsa numri i personave që kanë shprehur dëshirë për të regjistruar ka arritur tashmë rreth 50.000. Bujar Osmani, ministri i punëve të jashtme, në një videofjalim të publikuar në profilin e tij në Facebook, tha se ata si institucion janë të angazhuar në këtë proces dhe kanë hapur linja telefonike të pajisura me aplikacionet më moderne digitale, WhatsApp dhe Viber, që të gjithë qytetarët që jetojnë jashtë vendit të kenë mundësi për të paraqitur për informacione. Ai shtoi se të gjitha informacionet janë të qasshme në webfaqen e ministrisë dhe në webfaqet e ambasadave të tyre. Aplikacioni është shumë i lehtë dhe jo rastësisht. Rreth 50.000 qytetarë janë regjistruar vetëm në 10 ditët e para. Ambasadat tona po bëjmë plane të veçanta për çdo vend, për të mund të arritur deri te çdo qytetar kudo që jeton. Po mbledhim informacione dhe përgjigjemi dhe reagojmë gjithkund ku është e nevojshme. Osmani theksoi se në takimin e realizuar në Itali, respektivisht në kryeqytet, qytetarët kishin shprehur interes për regjistrim, ndërsa në javën e ardhshme do të shkojnë në Zvicër dhe Spanjë për t'i ofruar qytetarëve informata, pasi siç tha ai, ky proces për ata është i rëndësishëm. Në Rom kishim takime jashtëzakonisht mira me njerëzit tonë, me shoqatat e qytetarëve, shoqatat diasporës, biseduam për regjistrimin, ata janë të interesuar, pyesin se si mund vetë regjistrohen, por natyrisht kanë edhe kërkesa të tjera që shteti mund të ndihmon. Kreu i diplomacisë në fjalimin e tij drejtuar qytetarëve ka shtuar se diplomacia ka për qëllim që të sigurojë përfshirje sa më të madhe të diasporës, që të kenë numrat e sakt të distribuimit të njerëzve që jetojnë jashtë dhe të dhënat e sakta do të hapin mundësi të reja për shtetin, për diasporën dhe për Ministrinë e Punëve të Jashtme, për të mundësuar shërbime më të mira për njerëzit, për të mundësuar mbulim gjeografik me shërbime konsulore, por edhe për të bërë politika më të mira për tërheqjen e njerëzve për të kthyer në vendin e tyre.